kishte ndonjë roje aty jashtë, jashtë hyrjes, në kohën që ju mbaheshit ndaluar brenda? And pyetje. Nga e dini ju që kishte një roje që qëndronte jashtë derës? Ako kishte nevojë për me marrë roje, në që të dhe me dalë në marrë. Were you... Pyetje. Ishit i lirë të hynit e të dilnit nga dhoma në atë ndërtej zotit dëshmitar? Apo për këtë duhej ti thoshit rojes? Jo, i thoshit rojes, dhe në që të djerë. Kur mbritët aty, kur ju solën në atë ndërtej, a kishte njerës të tjerë në dhomë ku mbajtën dhe juve? Do you recall a prop? Pyetje, a ju kujtohet afërsisht sa njerëz kanë qenë? Pa afërsisht, 70, nuk më gjithë pa afërsisht, ditën pa më. Mirë me shofë në kumë në shpinë, para, se më po kush ka qenë, dhe njëri në sëjnë e gjatë, ku edhe kamin shumë sëjnë dhe për pas, e ku pas dhimet më dhe në dhimet më në sëjnë. Shto që dhjo më kam qeni, këtë atë në dhëmë.